Ky produkt është i gastronomisë dhe jo vetëm. Ky produkt është i pamonitoruar. Edhe është bënë luftë jashtëzakonshme që ky produkt mos monitorohet. Është nis ligji se ligji i parë është krijuar në vitin 2004-2005, ndërsa ligji i dytë me ndryshime ka filluar vitin 2011-2012. Dhe ligji është refuzuar në mënyrë kategorike pothuajse nga gjitha legjislaturat e Kosovës. Për shkak se ka përmbajtur disa kriteret që po i thëmë sante. E para, ai liç ka para pa, që importusi, kur të merë licencë, ketë sasi depozituse. E din që sëtë shteti Kosovës nuk ka informacion sa kanë importus të sasi depozituse në Kosovë. Importus të naftë, derivateve. Derivateve. Pra, sëtë mërësh me morë licencën, si, e keni pikë shqitëse, edhe e bleni ma unë, edhe mund është automatikisht e merë licencën edhe shkon importon naftë prej kutë gjenë, prej vendeve ndryshme. Kjo është shumë fështirë me monitoru. Ideja ishte në atë ko, që ata që dojnë me morë licencën për importus, të kjenë obligim të kjenë depozita, për shkak se kur vjen importi, mas pari do të më shku më ushprazme depozit, prej depozita më shku atër në pikën shqitëse. E jo drejt për drejt, prej Porto Romanës më shku drejt më ushprazme pikën shqitëse, për shkak se monitorimi. O është propozu që të kryot një software, një sond që e për cilë sasin e naftës ka përshkon. Për në kur vjen me kilometraj, ku shprazet, asë. Edhe kjo është... Këtë një mbikëqyrje... Këtë një mbikëqyrje. Tjetë në lidhë me autokën, tjetë në lidhë me inspektoratin e tregit. Kjo është teknologji shumë e thjeshtë. Sot me pak pare, makina vë ju venë, dhe më thanë, GPS-a. Po. Shumë pak, shumë e lirë kushtë anaja. Pra një sër, ka para pa. Është miratu tash e ligji para një muje, edhe hinë fuqi për pak dit, me pak ndryshime, cilat realisht nuk e rregullojnë tregun e naftës. Pra, Kosova nuk ka kriju një sistem të mirëfill të tregtimit këti produkti, të monitorimit dhe të transparentës ndaj publikut. Sot, nuk ka qytetarë në Kosovë që besën që na morim naftë cilësore. Nuk beson as ti, nuk beson as kërkush. Jo, e di sa problemet i kam me vetur, personalisht, se e kam dizel. Kjo është problemi me karburantet. Problemi i dytë me këto produkte tjera. Në vitin 2011, është miratu ligji, 2012, është miratu ligji për inspektoratin qëndror. Ku ka planifiku të gjithë inspektor të tregut komunal me kalu në nivel qëndror? Që me rritë numërin e tyre. Pa tjetër. Edhe me qenë një, dhe më thonë një grupi inspektorve dikun prej 100 dhe 110 inspektor. Cilët do të monitoreshin tregun Kosovë. Në atë ko, patë, dhe më thonë, reagimin nga komunat dhe kjo ligj nuk është implementu ende. Ende nuk është në zbatim kjo nen ku du në inspektor komunal me kalu në nivel qëndror. Nivel qëndror. Nivel qëndror ka dikun rrëth 20 dhe 22 inspektor gjithsej. Por ka nivelli komunal. Sot, Ministria Tregtisë, pas dy jave, dhe më thamë, të kësaj krizës globale, kaftu inspektorët të nivellit qendror dhe inspektorët komunal, por me i koordinu aktivitetet në teren. Pra, mas dy jave, se edhe inspektorët komunal kanë drejt me monitoru tregun. Edhe na i kemi pas sot dhe dje që inspektorët komunal kanë gjobit disa nga bizneset. Jam vu në levizje. Pra, kjo situatë për dy javë, me reagu sot Ministria Tregtisë, dje me reagu Prokuroria dhe Policia është jashtë zakonisht e vëndshme. Edhe kjo për bënë qytetarin me humë besimin, edhe të politika, po edhe të biznesi. Pra, ju veç shqetsimit sa i përket qështje së qmimeve, ngrit një shqetsimin edhe tek kualiteti. Do thot, e vut në theks naftën që alarmoni se kualiteti është, do thot, në pikpyetje të madhe dhe mundësit e manifestimit.